rrëzë të rrëzë shka gati për pjesën e kualifikimeve, edhe Dimali, edhe Mefi, edhe Arbri, Albani, edhe fitore e më bërë bashkë, ma dje përshoj më Arbri duke bërë fotografi aty, në këtë garë shumë interesante në hiperaktiv. Do tjetë Dimali e cili do të nisë me 5 gjirot e para për kualifikime të shumë, se cilat janë pritshmërit e ti. Dimali, ti do t'a bësh safety nga vetëndosja, besën që do t'a kesh kohën më të mirë. Spedi, pelojmë në rezultatin fundit full vetë. Okej, pra si ki shumë me rëndësi kualifikimet dhe ki me rëndësi gara? Ja, me rëndësi e gara dhe këtë kjo pritje e mirë për juve, kështu që po besoj që kemi kalu një ditë shumë mirë dhe ju falenderoj sinqerisht, për shkak se është pak më ndryshe si që kemi mësuar. Absolutisht po, vetëm se nuk ka përfunduar sa po ka nisur, të shkojmë edhe si të shkojmë. Fajtuam, po unë edhe njerë po e përsëris, gorën e modhe e kena fitu, këtu tjerat janë ditësore. Hajde, prove, nisim, 5 gjirot e para, Dimali. Falënderit kushtrim, po e ndjekim Dimal Bashën, deputetin herë më të qetë e herë më të zjarë, por gjithmonë entuziazm dhe gjithmonë i gatshëm për të komentuar e për të rivalizuar me rivalet politikë. Dimali që ishte befasim fakt në prurje në listën e zgjedhjeve të kaluara televizis vetë vendosje. Që befasoj natyrisht me rezultatin, duke qenë edhe gazetar me përvoj dhe aktivist nga diaspora. Dimali që tash vazhdon tjetë njeri prej zërave më të artikuluar brenda grupit parlamentar televizive të ndosje. Do të shojmë nëse artikulimi edhe entuziasmi me cilin debatan e argumenton do t'i shërbej edhe në garën e sotme. Do të shojmë fillimisht nëse do të marrë kohën më të mirë këtu pas 5 gjirove, pastaj se si do të dalë në garën e përgjithshme me kolegët e ti deputet. Do t'jen edhe Arber Rejaj, edhe Fitore Pacodhi, edhe Mefail Bajqin Novci, edhe për të parë pastaj se cili do të triumfoj. Kushtrim linja për ty. Zona Zotri ka përfunduar gjiron fluturuese Dimal Basha, edhe atë ka arritur një kohë, them drejtën, shumë të shpejt, 50.7. Kjo është dikund të mesatari, është gjithë kohë e shpejt, apo? Nuk e di me qenë se hera folë, kështu që së përdi s'ko më të thonë. A menon që do të mund kualifikim Mefi, që një kualifikim 10 kg shumë? Nuk dyshoj në apësit e Mefi. A, Mesit? Mesit e po. Mesi! A, ta shumë, ta shumë. Oke, i pari, Dimali, 50.7. Mefi, cilat janë pritshmërit? A mendon që mund është Dimali në kualifikime? Paj, nuk e di se une jam sa dyherë Dimali me